veshjen islame e përjetojnë më shumë. Sot është më normale, duhet të thënë patjetër që zbutur shumë dhe klima ka ndryshuar shumë, duhet theksuar kjo. Po paraqykimi është diçka që nuk mendoj që i shqetëson shumë besimtarët. Përkundrazi, të bën të ndjesh si ajo kripa në ujë që ti ndjen diferencën e asaj gjës që ti e beson dhe vlerave që ti jeton, i konkretizon në aktivitetin e përditshëm. Varet nga kategoria njerëzve që ke përballë, siç tha dhe Vladimiri, kur ti ke përballë një njeri për cilin ti ke një pritshmëri më të lartë, sigurisht të lësh jetë keqe. Unë ka ndodhur për shkak të një pedagogun tim, i cili po bën një trajnim leadershipi. Më presupozohet që ai duhet të ishte një njeri goxha i hapur dhe shumë gjithëpërfshirës në mentalitet, pak të flasim. Dhe ndërkohë që po fliste për çështjen e politikave dhe sekularizmit, orientimeve, tregon një moment vetin me vajzën që duke kaluar aty ke xhamia e rrugës Kavajës, do ta cilsoj, i thot vajzës që ai po na tregon të si humor në fakt gjithë sallës, që papi po kjo çfarë është? Pyet vajza, një sekularist normalisht ne e dim që pjesën e kulteve dhe simbolikave fetare e ka problem, nuk i do fare në terren. Dhe kishin babi tha Lore tha se këta janë tha njerëz të smur. Dhe në atë moment vetëm e pash. Mendova që do ta plotsoj fjalin duke thënë që bëra humor, sa as humor nuk mund të quaj. I thash profesor, do duhet ta këshilloni vajzën, më saktë ta ri korrigjoni fjalin, se nëse njerëz si ju që ne presim që shoqërisë t'i japin, ta ushqejnë me mentalitet më të hapur, dhe t'i themi që shiko jepi një opsione, në këtë rast jeni ju ai që po ja hiqni opsionet vajzës. Mistua, jo? Pse e them këtë momentin? Pra vjen nga një person edhe i formuar. Vjen shumë i formuar, një njëri që ka prishmëri deri për të marrë politika në dorë, atëre normalisht ta njërës... Me gjitha të unë duat a them që ka ndryshuar shumë klima në Shqipëri, jërë zakone shumë. Me thënë, shikon një mas, sidomos të brezat e rinjë, rreth të 30-ave do të thuaj, gjendën administrata shumë, që janë shumë më pozitiv, shumë më asertiv ndaj besimit, gjitha llojet e besimeve, shumë respektus, shumë pranues, por paragjykime ka gjithmonë, ka në gjitha kategorit, në gjitha... Që hasen edhe në jetën e... Në jetën e përditshme. Unë mendoj që në nivel informal ne nuk kemi probleme me besimeve, pra si popull, minoriteti, ne jemi gjithë shumë afër, shumë bashkëpunus, shumë të dashur, shumë respektus. Ndoshta këto paragjykime të bëhen më të prekshme. Kjo është e barabartë, dhe ti duhet të respektosh ateistin vetë. Patjetër, jemi të gjithë bashkëpunues, sa të them. Dhe ka raportin, paragjykimi pasaj është i barabartë në të gjitha drejtime. Po, paragjykimin jo të gjitha kthejnë njësoj. Prapë këtu, se cilin nga ne të rëndon për veten shumë. Kjo është e vërtet, po zakonisht gjithë se cili kur paragjykohet mendon që i dhëm më shumë. Dhe nuk e llogarit dot sa i dhëm dhe tjetër kur e paragjykon. Sepse dikush paragjykohet dhe kundërpërgjigjet, dikush paragjykohet dhe ndoshta e kalon me të qeshur, dikush me humor, dikush e injoron fare. Po paragjykimet janë pasojë ato që shkojnë në përplasjet që tha Ergysi. Nga paragjykimet vijnë, këto janë që e ndezin situatën edhe çojnë deri në situata që zë. Jo, ka paragjykim. Ja. Okay. Po. Jo, personalisht unë jap mësimin në universitet dhe tre vajza që i kam me veshje muslimane, unë i vë gjithmonë në rrjeshtin e parë dhe gjithni u drejtohen vajzave sa e bukur është kjo veshja. Pra, duhet pranuar, duhet punuar, sa më shumë kulturë të kesh brënda vete, sa që më tepër t'je pranon fenë kundërshtare. Me gjitha të ajo që farë vëre unë, dhe që unë do njëherë ndjek e qardje, në njërën anë, popullata, masa është shumë e lidhur me predikimin, me fenë, të gjitha llojet e feve. Nga ana tjetër, ti shef më shumë krim, më shumë vjedhje, më shumë probleme. Dhe kjo rritja e besimit fetar nuk ka sjell uljen, nuk e ka bërë shoqërinë më të mirë. Nuk e ka bërë shoqërinë më të mirë. Por ai që tha Ergysi, besojmë, por nuk veprojmë si besimtarë. Nuk veprojmë. Dhe në mendimin tim, besimi është pa që është mirësi, duhet të japësh, nuk është thjesht të shkosh të predikosh ose të falesh 5 herë, sepse dëgjova këto që ishte një që falesh. Unë personalisht kam parë një person që kreu një krim makabër dhe që ajo faleshe për shembull 5 herë të ditës. Dhe kjo mua nuk më në logjikën time është jashtëzakonshme, ka mos përputhje. Dhe në tërsi, unë sot në këtë panel dhe në këtë emision duhet bëj thirrje që përveç predikimit të fesë, duhet zbutin shpirtrat, të bëjnë mirë, të ndajnë pjesën e mirësisë me njëri tjetrin dhe çfarë kam vënë re ndër vite që bëj shpeshherë vepra mirësie, sa më të pasur të jenë, aq më pak bëjnë. Dhe
e kundërt ta ndodh, është më shumë e duan dhe kundërt ta ndodh, nëse nuk kanë ata. Ti e di atë që ti e di atë që të ndajnë edhe pjesën më të vogël. Pasurinë ta ka lënë babai apo e ke bërë vet? Po e ke bërë vet, nuk bën pazar, nuk hyn. Po ta ka lënë babai që ja. Ja duhet shërbej për të zbutur shpirtrat dhe për të ulur agresivitetin, për të ulur problematikat. Po jo gjithmonë, jo gjithmonë funksionon. Vitet e fundit unë shikoj që ka agravuar dhe është në proporcion të drejtë në raport feja me problematika me problematikën që krijon shoqëri. Po Ergus po më kërkoi fjalën për diçka për punën e paragjykimit po të pyesje. Shiko, përgjithsisht njerëzit dhe shoqëria aq më tepër kanë frikë nga e panjohura. Domethënë nuk është se ti pra e para një shumica konflikte vin nga frika dhe jo nga një konflikt real. Frika të bën ty të reagosh, kundër reagosh dhe të jesh agresiv me tjetrin, sepse dhe frika përgjithsisht lidhet me të panjohurin. Pra kur ti nuk e di se çfarë gatuhet tek kampi tjetër, ti krijon iluzione, ti krijon shqetësime të natyrës shumë problematike dhe ti atëherë je më agresiv se kur. Kështu që përgjithsisht, edhe prandaj unë jam vetë fajin përgjithsisht të mençurve në shoqëri, pra edhe në Shqipëri, nëse ka konfliktualitet, kjo nuk vjen shumë nga mendojnë nga ignorantë, sesa nga qëllimqit. Do vend të botës fajin e kanë të mençurit. Pikërisht. Se budallajt çfarë do vësh? Pikërisht, pra, domethënë, unë shoh për shkak që tu nëpër gazeta sulmojnë njerëzit njëri tjetrin. Kanë pas sulmuar pak se tash sigurisht është rregulluar. Po kanë rrjetet sociale tani. Ta e kanë portale. Po portale rrjetet sociale i ke pas këtyre. Në portale zonisht është vulgu që ashtu, po më parë ka pas për këtu janë prodhuar stereotipe. Edhe portale stereotipe dhe mediat sociale kanë dhënë disa personazhe të cilët po ti marrë dhe ti analizosh me detaje nuk kanë asnjë lloj kontributi në shoqëri dhe sot i ke personazhe dhe quhen influencer dhe ndikojnë rezaderi. Ky pastaj është akoma. Për 1 minutë tani se ti po flet njerëz se din ç'a bëjnë. Ka sa duash ti, ka plot. Po flas njerëz se din ç'a bëjnë, po që njerëz të cilët ndikojnë tek të rinj, tek brezat të cilët po rriten dhe janë njerëz të cilët kanë më shumë fikime, kanë më shumë ndjekës. Ma, jo, pasaj e shoqëria, është e problem tjetër, nuk e di se si. Po, këtë? Mendoj që në këtë aspekt një rol të rëndësishëm ruajnë dhe prietësit fetar, dhe kush është besimtar e din shumë që gjysma e besimit është kesh moral dhe edukat. Unë kam qenë në Gjermani në 2005, po? Edhe kem qenë në supermarket, hera parë që unë shikoja një femër të mbuluar, burka, flasë, totalisht, hera parë që po? Ishte kopashkësh, po? Ajo u afrua të paguante, dhe aty kishin lënë vezët e pashkëve. Po? Ajo, shitësja, ngurojt ja jip të vezët. Po ajo vajte dhe i tërhoqi vetë. Pra shikoj se stacionim situatë që ajo bëri. Edhe mua që jam musliman më përcolli një ndjenjë shumë pozitive. Gjithashtu edhe në lagjet tona e ndin shumë mirë familje. Shikoj sepse besimi është e drejta që gjithkusht të jetojë sipas bindjes së tij. Jo t'ia kufizosh tjetrin, apo gjithmonë ka një frikë këtu që ti mund të besimit është liria. Patjetër, thelbi. Një që njëri quhet besimtar, kërkon ndjes teologjikisht ka dy kushte. Ti di vetë dishëm dhe ti je i lirë për mendimin që merr. Pra kur njëri bëhet. Patjetër, prandaj ju pyeta sa është ndikimi familjar sa është. Po shumë njëri musliman, pyetja e parë që bëhet i thuhet, a je vetëdijshëm? Dy, a je i lirë? Pra nuk ke presion, nuk e bën për ndonjë interes caktuar, nuk e bën për ndonjë kuptim për ndonjë detyrim që të kanë bërë, nëse i plotëson këto dy kushte, futet në rangun e besimit. Po, ndikimi që kanë edhe, domethënë, prindrit, familjarë tek ne të vegjël. Nusja Xhaja se mbaj mend si sot, më tregon të gjithmonë. Kur ishte kohë Ramazani, të krishterët X familje në cepi rrugës, nuk e lënë të kur fëmijëve bukën të dilte përpara nesh. Shiko se çfarë edukate. Po, është. Domethënë ato nuk kishin asnjë lidhje, po themi, nuk agjironin si ne, ama nuk shfaqeshin kur me bukë përpara nesh. Po, është ai problem. Për shembull, edhe ti kur qillon që ti jesh me njerëz që agjirojnë dhe të hash, është vjesh siklet. Po. Jo, unë doja të thaj vetëm diçka. Unë jam mirë që festoj gjitha festat, dy mikeshat e mi më të mira, po. Dy mikeshat e mi më të mira i kam katolike, madje edhe pesë herë ka rastisur që edhe të shkoj të ndjek edhe mesha në kishë. Dhe herë pas herë më thonin që po ti pse shkon në kishë sepse ti je besimtare muslimane, ti mban Ramazan. Dhe unë kam shkuar më shumë për kulturë, për të parë se si festohet në besimin tjetër, dhe unë vazhdoj festoj. Kur janë krishtlindjet, unë festoj me mikesha dhe mia, për Bajram vjen ata dhe festoj me mua. Por për ta lidhur pak diçka me Ramazanin dhe tek pjesa e ndikimit që ka familja. Gjyshja ime për shembull, më ka pasur një detaj shumë interesant, unë vazhdoj ta mbaj edhe sot tek kësaj dita ai sa mundë. Kur thoshten edhe në kohën e demokracisë si filluan të mira të kishim edhe më shumë, thoshte që kur nuk duhet të shtrosh asnjë iftar të bollshëm dhe asnjë syfyr të bollshëm, sepse ideja thoshte e Ramazanit që u mbaj është për të kujtuar dhe atë njeriu që nuk ka mundësi për të ngrënë. Që po, që ti jesh solidar dhe me të. Solidar dhe e barabartë me gjithë. Do duhet të ndash të gjërat që ti ke edhe me pjesën tjetër të njerëzve. Dhe në Ramazan thotë ti ke mundësinë më të mirë për të bërë dhe për të kuptuar të gjitha ata të tjerë të cilët janë ndoshta në kushte shumë të vështira ekonomike dhe nuk kanë mundësi që të ushqehen. Dhe kjo ka qenë një nga
Faktorët kryesorë që ajo ka ndikuar që unë të mbaj edhe Ramazanin. Edhe në edhe në raport me besimin për edhe në Ramazanin. Po. Në raportin personal, në fakt agjërimi i muajit Ramazanit ka një efekt psikologjik të jashtëzakonshëm tek njeriu, për sa kohë ai e mban atë ose të paktën bën tentativën për të qëndruar, sepse është një kohë 30 ditore ku ti e rikonturon veten brenda disa rutinave specifike që janë të caktuara. Ndryshon rutinën tënde patjetër. Dhe nëse diçka mund të dukej e pamundur përpara, ti tani çdo ditë ja rikonfirmon vetes që po arrita ta bëj, po arrita ta bëj. Dhe gjë më e bukur që personalisht e shikoj, besoj edhe të tjerët, që gjatë këtij muaji ti shikon masat të mdhaja të rive, të cilët janë duhan pirës, mund të jenë dhe përdorues të narkotikëve, që gjatë orarit të agjërimit dhe gjatë ditëve të agjërimit, ta njerëz heqin dorë. Do me thonë, sa mirë që e gjejnë vullnetin dhe i përkushtohen, sigurisht që është besimin mes që është elementi që është generatori i kësaj force, dhe mesazhi është për të thënë, nëse arrini ta bëni këto 30 ditë, po shikoje për të mirën e shëndetit mbas 30 ditë.